Hapja e listave, Rama dush të ftohtë opozitës, s'ka me parlament me bishta lopatash. Kryeministri Edi Rama I ka bërë dush të ftohtë opozitës parlamentare duke folur në seancë, teksa pritet të votohen ndryshimet kushtetuse ku parashikohet hapja e listave në zgjedhje dhe formula e koalicioneve, ku partit futen në një listë unike. Duke ju drejtuar deputetëve të opozitës parlamentare, kreu I qeverisë, tha se me hapjen e listave nuk do të ketë vend në parlament për bishtat e lopatave. A I tha se socialistët dhe demokratët janë demokratë, nërsa socialistët janë antifashist dhe antikomunist. Duke ju drejtuar kreu të balit komëtar Artur Oshit, por dhe kujtim gjuzit, Rama deklaroj se jeni kopja e zezë, ti e saliut, Artur Roshi, është sport I vështirë nuk është për ty. Kujtim gjuzit, ty të solon këtu aksidentalisht, I ke parasysh vagonat e malrave? Vagona malra është të mbushura me lopata, ti e bishti një lopate. Nuk ka më parlament për ty dhe bishtat e lopatave. Me votimin e lodhur, vagonat me lopata do të shkëputen. Këtë sistem do e fshim që këti parlamenti të mos I bjen më qaf më karikatura politike si puna jote. Na tregoni hajdutët e kriminelet, komunistët në vitin 2020, jeni një bashkësi karikaturash. A I shkoj mëtej duke thënë se parlamenti boll ka qenë revista Osteni për 30 vite. Nuk kemi asnjë revistë, asnjë interes politik që të ndërhyjmë të ndajmë çiftin Lulimona. Ata na duhen bashk. Kemi dhe babaxhiken bashk me të dhe atë digitalin e lalti dhe do ja u tregojmë shqiptarëve mirë. Nuk po ndryshojmë natyrën e sistemit zgjedhor. Ka thënë Edi Rama.